Jam të ua, vlla, çfarë kjeti? Jam në Fierte, vlla, rritën Fierte, vlla. Te kjo klinika Sirkon. Zircone, vlla, zirkone Fierte, ajo me gjamt me gjera. Ika, vlla, inshallah po ja bejnë, inshallah po ja bejnë. E jepsh atë teme, do thyejmë qafën këtu. Përshëndetje, si jeni? Që bëni për bërë? Mirë, faleminderit. Nuk bëni dhëmbë? Po, bëjmë. Desha të bëjmë palë dhëmbë. Atëherë laboratorin e kemi këtu, por më duhet të flas në fillim me doktorin. Po foli doktor. Okej, në rregull. Fol. Që që bëna i tervizat e bardha i bëjnë për tokë të vlla, i bëjnë në tavande, vlla, që bëtë këshu, vlla. Që ato doktora këshu, vlla, 12 vjeç doktora.